أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falënderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi dhe na i lehtësoi që ta agjerojmë dhe këtë ditë. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu agjerimin e kësaj dite Allahu Azza wa Jall nga ne ta pranon. Ne vazhdojmë me pyetjet që kanë të bëjnë me agjerimin, në mënyrë që të adhurojmë Allahun Azza wa Jall në mënyrën dhe formën më të mirë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujt Allahu Azza wa Jall që ja doje të mirën, ja kupton fen. Pra kuptimi i fesë është një ndër mirësitë që Allahu Azza wa Jall nuk i adhuron çdo kujt. Para të vëllezër të ndershëm, ne inshallah kemi përzgjedh pyetjet të cilat kanë të bëjnë me këtë lloj të ibadetit të këtij muaji. Pyetja e cila është e radhës thot: kush është i detyruar të agjerojë Ramazanin? Pra agjerimi i Ramazanit obligohet për të gjitha ata që janë gjallë dhe përjetojnë muajin e shenjtë të Ramazanit dhe i plotësojnë këta kushte. Kushti i parë të jetë musliman. Pra nuk obligohet agjerimi për ata të cilët janë jo besimtarë. Qase Allahu Azza wa Jall na tregon në Kur'anin e Kerim se arsyeja se pse Allahu nuk ja ka pranuar lëmoshën jo besimtarëve është për shkak kufrit të tyre. Pra dietarë duke u bazuar në këtë çështje kanë thonë se ai i cili ka qenë jo besimtar me vite, pastaj i kalon në Islam, a obligohet që ti kompenzon ato vite që nuk i ka agjëruar. Dhe gjithashtu mendimi më i saktë është se nuk obligohet. Pra nuk obligohet jo besimtari që të kompenzon vitet e kaluara, që nuk i ka agjëruar muajin e shenjtë të Ramazanit. Arsyeja është nga se thamë se për të qenë obligim agjërimi, për të pas ai të detyrueshme, kushti i parë është me qenë musliman. Dhe këtu janë argumentuar dietarët të cilët kanë thonën: "Qulil ladhina kafaru yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Thuaj jo besimtarëve, nëse ata e braktisin kufrin e tyre, Allahu u afal lëshimet dhe gabimet që i kanë bërë para Islamit. Pra, nëse njëu jo besimtar hinë në Islam në mes të ditës së Ramazanit, këtu parashtrohet pyetje: pjesën e asaj dite a duhet ai që të agjeroj? Përgjigjja është se nëse një jo besimtar në Islam, pjesën e asaj dite duhet që të agjeroj, ama nuk e ka obligim që ta kompenzoj. Përkundrazi atyre të cilët janë të arsyetuar gjatë asaj ditë, si për shembull gruaja e cila ka qenë me menstruacion dhe në mesin e drekës pastrohet, a ka obligim ajo që pjesën tjetër të asaj dite që ta agjerojë? Nuk e ka obligim. A ka drejtë të hajë? Ka drejtë. Për shkak se për të nuk është obligu agjerimi asaj dite. Ndërsa jo besimtari, përderisa ka qenë jo besimtar,
të rinë drejk, nuk e ka pas obligim agjërimin. Po i po tash ka kalu në Islam. A ka dhe një justifikim, arsjetim, tash ki njeri me vazhdu ditën, s'ka justifikim, për shkak se për ta obligohet. Pra, arsyeja pse je besimtar, nëse hi në Islam gjatë ditës, obligohet që ta agjeron pjesën e asaj ditës, mirë po nuk e ka obligim ta kompenzon atë ditë. Ndërsa udhëtari, i sëmuari, grua e cila me menstruacion, nëse vjen në mes të drekës, udhëtari arrin në shtëpi, tash pjesën e kësaj dite që ka ngel, a ka obligim që ta rregjon? Nuk e ka obligim. Për shkak se ki prej mëngjesi, kur ka qenë në atë gjendje, nuk jo është obligu agjërimi. Pra, obligimi agjërimit është prej para si fyrit. E nëse e kupton këtë, do të kuptojsh një dirimen që ka thonë pejgamberi Allahut, ai që se vendos se ban një jetë, para se të hinë koha namazit të sabahut, nuk ka agjërim, që nën kupton. Pra, do e mos në farz, duhesh ta vendosësh që të agjërosh para se të hinë sabahut. Për shkak se nëse hinë sabahut, dhe nuk e ki vendosën, faktikisht vendosja kër kena për qëllim një jetin, e kena për qëllim agjërimet farz, agjërimet kaza, agjërimet kompenzuar, agjërimet e propozuar. Ndërsa agjërimi vullnetar ban që të vendosët një jeti dhe gjatë ditës nga se nuk është obligativ. Ndërsa agjërimi obligativ do e mos duhet që një jeti, pra qëllimi ta vendossh me zemër se ke për qëllim për ta agjeru ditën e nesërme. Pra atë udhëtari dhe i sëmuari, faktikisht në këtë kohë ka qenë në gjendje udhëtimi apo sëmur. Pra nëse arrit gjatë ditës, nuk ka problem ai nëse e qel edhe kur të arrin në shtëpi, nga se ai nuk e ka obligim që ta agjeron atë ditë, apo është i liruar nga agjerimi e saj dite, dhe atë ditë duhet ta kompenzon. Ndërsa jo besimtari nuk e kompenzon atë ditë që ka hi në Islam. Kjo është kushti i parë. Kushti i dytë, për qenë obligativ, është të jeti i përgjegjsh. Çka do të thonë të jeti i përgjegjsh? Do thotë, i thojmë në gjuhën e Kur'anit apo gjuhën arabe mukellef, të jetë në moshën madhore. Nëse nuk është në moshën madhore, preferohet që të agjerojnë mirë, por nuk e ka obligative ai njeri që të agjerojnë. Nëse hinë moshën madhore, atëre obligohet njeriu që të agjerojnë. E nëse njeriu gjatë ditës Ramazan hinë moshën madhore, atë dita e ka obligim që ta agjerojë, pjesën e saj dita apo jo, nuk e ka obligim. Për shkak se ki njeri ende nuk ju ka obligu agjerim. Atë ditë, pra ka hinë moshën madhore gjatë ditës. Për këtë arsye nuk obligohet agjerimi për ata që s'ka hinë moshën madhore. Treti kusht të jetë i aftë për agjerim. Pra nëse nuk është i aftë, nëse është i sëmur, nuk obligohet që ta agjeroj. Mirë, po sëmundjet janë dilloj. Ka sëmundje të përhershme dhe ka sëmundje të përkohshme. Tek sëmundjet e përkohshme, pra smundet atë ditë, ka një lloj gripi, apo është i lodhur, mirë po, kjo është një sëmundje jo kronike, pra kalimtare. Pra ki njeri nuk obligohet që të agjerojë, lejohet që të qele dhe kompenzon pas Ramazani atë ditë. Ndërsa nëse ai sëmur me sëmundje të përhershme, nëse është i sëmur me sëmurje të përhershme dhe ki nuk është i aftë agjeron, atëre kompenzon pra këtë ditë me pagesë. Sa duhet të paguar? Ka thënë duhet që ta ushqej një të varfër sa të ngopet. Duhet që ta ushqej një të varfër sa të ngopet. Dhe kore pejgamberit Allahut
Pejgamberi Allahut e ka përcaktuar një sadakatul fitr që i themi ne. Sa është vlera sadakatul fitr? Sadakatul fitr, vlera e sadakatul fitr është prej 2 kg e 600 gram, di e gjizë deri në 3 kg ushqim të zakonshëm të ati vend. Pra sikur të ne, përdoret më shumë pasuli, apo përdoret edhe orizi. Vlerën 3 kg, parafërsisht. 3 kg, sa bëjnë qash është një sadakatul fitr. E njëri prej neve thotë, unë e kam qenë gjisën në Ramazanit e kam agjëru në Zvicër. Dhe pas taj ka marrë për bajram në shpi. Tash me paguj sadakatul fitr. A me çmim Zvicrës, a me çmim të vendit. Apo në sjeltës. Kam qenë në fillim të Ramazanit në shtëpi. E pas taj në fund të Ramazanit, bajram kam shku në punë, në perëndim. Sadakatul fitr, me cilën vlerësohet. Sadakatul fitr, vëllezër të ndershëm, vlerësohet me ditët e fundit të Ramazanit ku i ki kalu. Një ditë para bajramit, ku ki qenë? Nëse ki qenë vendlingje me vlerën e vendlingjës. Nëse ki qenë Zvicër, me frankët e Zvicrës. Nëse ki qenë perëndim, pra me ero. Për çka se sadakatul fitr obligohet në fund të Ramazanit. E njëri prej neve thot as ban tash në midis të Ramazanit ta iki çet gojle. Nuk është e preferuar. Pse? Sadakatul fitr është pastrim para xherun. Sadakatul fitr është pastrim para xherusin. Nëse e nxjerr mes të Ramazanit, i ki pastru veç 15 ditë. 15 ditë ku me ditë ti çka ban alo. Para ata nuk e kanë preferuar që sadakatul fitr ta nxjerrin vetëm në fund të Ramazanit. E Abdullah ibn Omeri ishte si e nxjerr këtë 2-3 ditë në fund të Ramazanit, bile ato e kanë preferu që ku të perëndon dilli ditën e fundit para se me u fal bajrami. Se pejgamberi Allahu thonte sadakatul fitr që nuk nxjerrët derisa të falet bajrami, atëra sadaka e thjesht, nuk kanë sadakatul fitr. Sadakatul fitr çka do të thonë? Pastrim i agjëruesit dhe ushqim i të varfrit. Pra kujdesu mos ta i pshpore, po jepe ushqim. Për shkak se ta qëllojsh sunetin e pejgamberit Allahut. Nuk jam këtë temë se a lejohet as lejohet, me gjitha ta. Ma e preferuar anë që t'ja dërgojsh të varfrit ushqim që sadakatul fitr qetë e pranuar. Pra kthejmë vëllezër të ndershëm ne në temën tonë. Pra ai që s'ka mundësi me agjëru, është i vjetruar, është i lodhur. Edhe këtu parashtrohet pyetje, si mu i ta di unë që në pleqërinë time, në moshën time që jam, a e kam obligim, as e kam putut nëse elbet, pe kam obligim e s'po agjëroj. Apo në sjeltës, ka thonën njeri mund të din në di forma dhe mënirë. Ose vetë vetën e jedi, ashtu e pose e ka u bësullën, herë gjallë shkon herë shmajt. Për ti nuk obligohet të agjërimi. Për ata Allahu Zogjel ka thonën, Allahu donë të mish lecimin, si që Allahu Zogjel ka dëshirë të krish atë obligimin. E para për atënve që njeri e kupton vetën e ti se nuk ashtë duke mujt me i përballu. Dhe Allahu nuk donë vështërësirë. E dyta nëse rekomandon mjeku. Dhe mjeku është ma ekspertis për njës tonë. Nëse është besimtar. Se me shku të një jo musliman, ajo dhe neve në thotë, mara, jeni të bë gabim ju që bëgjërën. Pra nëse është besimtar, e kupton esencën dhe dobin e agjërimit. Dhe a i sugjeron që ti nuk ketë drejta që gjatë ditës të qëndërosh pa ujë. Nëse ti e dëmton shnetin tanë, ti e përgjesi shnetin tanë. Për shkak se Allahu Azza wa Jall ka thonë Kur'an Kerim, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Mos e dëmtoni veten tuaj, mos e shkatërroni veten tuaj. Pra i sëmuari është i liruar nga agjërimi. Nëse ka sëmundje të përkohshme, e agjeron mos Ramazan. E preferuar është që mos të arrije qetëri Ramazan. E preferuar është që mos të arrije qetëri Ramazan pa e kompenzu. Përderisa i mundsohet atij. Pra mos e neglizho. Totalisht të ta zvarësh e të mbledhën pastaj thot njëri 20 Ramazane më ka mbledh çka të bëj. Çka të bëj? Pa dashën ti miro vetës mas baren stinën e dimnit se ditët janë më të shkurta edhe natët janë më të gjata. Edhe ditët janë më të freskëta. Para ta shfrytëzohen, siç kanë thonë selefët, se dimri pran vera muslimanit, për shkak se agjeron shumë, nga se ditët janë të shkurta, dhe mund me bo namaz natë, për shkak se natët janë
të gjatë, ke vakt edhe për muhabet, ke vakt edhe për çaj, ke vakt edhe për cigare, ke vakt edhe për namaz, ke vakt edhe për gjumë. Për shkak se natët janë, Allahu Azza wa Jall stinë e dimin e ka bën pranverë të besimtarit. Pra duhet të jetë i aftë për t'ju obligu agjerimin. Gjithashtu prej kushteve, apo kushti 4, të jetë vendas, mos të jetë në udhëtim. Pra nëse është në udhëtim, lirohet nga agjerimin. E të kështu pyet njëri dhe thot, po unë gjithnjë jam në udhëtim. Unë e përloj shofer. Pi këtu në Zvicër, pi Zvicër këtu, pi këtu agje. Pra, udhëtari nuk obligohet, amo preferohet që të agjeron nëse agjerimi nuk e mundon. Argument për këtë, transmetohet nga pejgamberi Allahut, që thot një sahabi, thot kemi qenë me pejgamberin Allahut, disa agjeroshin e disa qelshim. Pejgamberi Allahut as nuk i qortoi ke ato që qelshin, e as nuk i qortoi ke ato që agjeroshin. Që nuk kupton se në udhëtim, njëri pyet, a ban me agjeru duke qenë udhëtar? Ban me agjeru, amo nuk e ke obligativ. Çfarë do të thonë? Do të thonë je i liruar prej agjerimit. Cila është më e mirë? Më e mira është që të agjerosh. Ka se ka thonë Allahu wa an tasumu khairul lakum. Sikur të agjeroni do të ishte më mirë përderisa agjerimi nuk dëmton. Ndërsa nëse je në udhëtim dhe agjerimi të dëmton, atëre ke gjuna të agjerosh. Dhe kjo është hadithi pejgamberit Allahut, se ndoshta ke rënë me pyet dhe thotë kam dëgjuar një hadith që thotë pejgamberi Allahut nuk ka as prej mirësisë me agjeru në udhëtim. A di kur ka thonë pejgamberi Allahut? Kur e pa njëri sahabi po agjeroi ke dhe ishim mbledh sahabët u kull. Tha çka jeni do bëth apo jena do i bëj hije? Pse? Se ato i rat fikt. Tha nuk ka as prej mirësisë me agjeru në agjerim. Nuk ka as prej mirësisë me agjeru në udhëtim. Pra ti me të bëj hije tash. Ti je na me të bajtën. Për çka se ti ku don jot atë unë jam mësu me prish. Atëre ju muish di un kra me mbajt, ama unë me çel se çeli. Ka thon pejgamberi ku ti vjen në çështja, që e damton, e ke vështirë që të agjerosh në udhëtim, atëre më e mira është me çel. A nëse e ke lehtë, shkon mbi këtu në aeroport, edhe koferët ti bajnë ti, edhe ti me kravatë, pi këtu drejt tek avuton ceri, me të bisat më rrin, i çlodhur. Atëre do të thonë që nëse e ke lehtë është më mirë me agjeru. E kem kujtohet ishmi numre, e kur dulëm kodrën e udi njëni për më përprejk për mas. Ta hoxhë, hurno, tha banbe me qelës nasi udhëtar. Sa ti tenë sa bajshtë. A ban me qelë nasi udhëtar, po cëllin udhëtim po ma shefti, pin me dinët e Uhudi, 4-5 kilometra. Ta diçka është po më pijet uj. Pra nuk ka është prej mirësis me agjeru në udhëtim kur. Kur agjerimi të bëhet dëm. Dhe kushti i fundit që ku obligohet agjerimi mos të ketë pengesa për agjerim. Cilët mundet me qenë pengesat? Sikur gruaja me menstruacion. Nëse gruaja është me menstruacion, haram e ka të agjeroj. Gruaja në periudhën e lehunis e ka haram të agjeroj. Këte në pengesat të cilët i kanë ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që një gru që të agjeron këtë periudhë. Dhe këtu ka që regullime dhe probleme të gratë që nuk e din dhe pyetje me mija në ditë mbysin, se s'pedin kanë paraqiten menstruacionet në kohën e tyre, jo këtë ngjirë, jo atë ngjirë. Para ta deshta me tregu një parim që t'i ratoj ato për gjithmonë, dhe ta ratoj vetë. Nëse gruaja ka qenë e pastër, dhe dishon se a janë menstruacion, as janë, nuk janë menstruacion, derisa të binde se menstruacion. A nëse ka qenë me menstruacion, dhe s'pedi a pastru, a nuk ka pastru, nuk ka pastru. Derisa të bindet, se a pastru. Kja është kriteri. Kja është regull. Së kur njëri për neve thot, jam njës dikun me shkuva për s'pedi, a jam udhëtar, as jam udhëtar. Para se me udhëtu, shak i qenë, jo udhëtar, si je udhëtar. Deri të bindesh, se je udhëtar. Njëri ka orë për jashtë. Edhe thot, s'pedi për çfarë statusi kam. A jam udhëtar, a vendas.
Qa ki qenë udhëtar? Allah je udhëtar. Deri të bindesh. Nuk do më thonë që ti të bindesh, po çështja e ke pasur do më thonë që deri si ti kish argumentet e qarta. E kuptu? E di që kjo sa të rahaton. Kjo të zgjidh këtë problemin. Pra ta njoni për neve thot, abe unë ishtë në tarë për rrugë, edhe e ke pasur më zunë drejka në udhë. Kur e rejna të shpija që s'pedi mi falë, a mi falë ti, a mi falë katë. Sa mi falë? Tash, kur ta këthirë shikametin, mos e shikjo kush ki si ki qenë. Kur ta këthirë shikametin, je të u falë. A je vendas, a je udhëtar. Jo vëllë më rrinë të shpijëm. Atër e katër i falë. Po drejka të zonë dhe tu pregaditë se në falë edhe dole në aeroport. Unise me shkutu. Shpijet e fundit i praktiste për me udhëtu. Edhe në aeroport për falë. Në aeroport Shkupit për falë. I kilon shpijet e Komhanovës të fundit. Sa i falë? Statusin e kje udhëtar, i kametin e theri falë dire qatë. Në kohën e i kametit, kur ta thërsh e këshirë, në qëfar gjengje, udhëtar, apo jo udhëtar? A kemi qatë? Pra, këto janë ata kriteret kushtet, do më thonë që duhet t'i ketë parasysh muslimoni, nëse do në me ditë se kush e ka obligim që të agjerojë. Ashtë e vërtet se mëkati shumë fishohet në Ramazan ashtu si veprat e mira. A ka ndonjë argument për këtë çështje? Abdullah ibn Abbasi, Abdullah ibn Mesudi kanë thonë se në Ramazan në kohët e bekuara, ma unë men. Dhe këtu në rahmeti Allah. A mos sot vish me morë që këta në bolën, si ju duhet më kërgjën që kini janë. Se që këta kupton edhe ndoshta pak vështirë e keni me gjithë. Në kohën e bekuar, me vendet e bekuara, shumë fishohen veprat, me sasi dhe me cilësi. Që do me thonë kjo? A banë me ndahën thjerësu. Vepra, të Allahu Azza wa Jalla, një vepër ku ta banjsh, bëhen 10. Të në qeja 10, bëhen 20, 30, apo 700, Allahu shumë fishon. Numër. Një e banë, 700 Allahu të shku. Pse 700 në Ramazan, jesh Ramazani 10, për shkak se është kohë e bekuar. Kjo është sasia. Dhe cilësia është për shkak se Allahu Azza wa Jalla llojin e ibadetit që ja bën sot Zotit tanë në Ramazan, nuk është sikur që ja bën jesh Ramazan. Edhe peshon maran te Allah. Veprat e mira. Veprat e këqija nuk ka argument që në Ramazan shumë fishohet sasi. Një e ban, një që kërët. Amo shumë fishohet të rëndësia. Gjunojnë që ja ban Allahut në Mekke, njëjtë në gjuna. Dhe që ja ban në Paris nuk janë njëjtë. E kuptut? Do thonë gjunojnë që ja ban Allahut një, amo ma i ronë. Në Ramazan ku që ja banjsh, një cigare pi, nuk kanë si kur jashtë të Ramazani me pi një cigare. Për shkak se në kohë e bekuar. Amo nuk e shkruan Allahu gjunojnë ma shumë se një. Allahu nuk banë zullum. Kush e ka thonë këta? E ka thonë Abdullah ibn Mesudi dhe Abdullah ibn Abbasi. Pashto dhe thot Ibn Qayyim. Nga e kanë bazu këta argument? Të thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin e Kerim. Thot Allahu Azza wa Jalla: "Wa man yurid fihi bil had bi dhulmin nudhiqhu min adhabin alim." Kush tenton ta bëjë dëni zullum, dëni padrejtësi, dëni gjuna në Mekke, ne do t'ja shijojmë ati ndëshkimin e dhemshëm. E ka shtuën dozën e ndëshkimit, ama nuk e ka shumë fishu. Rahmetin Allah të të. Pra atë Allah të ka thonë, men gjaj bil hasana, felehu ashtu amthalja. Kush e ban një të mirë, Allahu ja shumë fishon, ja ban 10. O men gjaj bi sejjetin fela yujza illa mithlaha, wa hum la yudhimun. Ndërsa kush e ban një të keqe, nuk ja shkrujmë, apo nuk e ndërshkojmë vetëm me një. Në Ramazan, në Mekke, në Medine, kohën gjitën e gjumo, kohët e bekuara,
gjunoj shkruhet një, vetëm se ditën e xumo nuk kanë sikur ditën e shtu. Për çka se ranohet gjunoj? A di përse? Se ti jo vetëm që e ke morë në përkom urdhën e Zotit tënë, po ti gjithashtu e ke nënvlerësu kohën e bekuar të Zotit tënë. Ama Allahu për rahmetit të ti së në të shkujnë ti e një me të abonë në Ramazan 10. Para me dojë një namaz në qabe 100.000. Ama një gjuna nuk të shkujnë 100.000. Ama të ranon gjunon. Para ta sahabët kër mishin në kujtohet dhe vëdhën disa transmitime, sahabët kër bënshin zavrakëllëk fëmit e tyre, shka i mishin, i qishin në Rafat jashtë haremit edhe ja këshishin dajak, të ne këta ishin të mas. Thëshin se në harem mos li rrejmë për çka se e cenojmë shenjë të rinë e haremit. Ndërsa të na rrejnë në mjera, në gjami, bile bash ateja, kupton? Që ati nga cmoha të i shejtoni. Për ata Ibn Abbasit jahudët këshin thonë, qifutët këshin thonë Ibn Abbasit, juve thot kur hini namaz, ju shkon me një dika? Neve në shkon kamot, viç namaz nuk e të shkon. Apo? Juve kur hini namaz, thot. A ju shkon qifutët kam pitë? Juve e shkon, thot, po, shejtoni është khanzeb, e ka im një khanzeb, një shejtan, i cili që ketë detire ka, si të nishë, Allahu Ekber, pa qelë që të kumë paskanë, po shti këtë më kujtur, që një javë jam të i lipë, sa punë mi gjetë, a kuptan, të thonë që ki kujtohen kërejt për bare i dollë, ki e ka emnin khanzeb, si të vejnë aj, viç banë vetë vejë, se kuptan të veshi, edhe ti kujton se ndë që i ki harru. E i bëna bazit të njuve, apo jo ndodhë, po, neve që i futme, ki pa të muni, si të pimu në dënë, krijem edhe heqna, hupë mëna, heq, që u kur mos me ditë se jena këtë dunjo. Të koncentru, tha e di, vëllë se, hajni të shpia gjekt kur nuk ka hi. Shaka me lip shejtonit e ju, kurse imonë së ginin da. Shka me vedhë. E ki pa njone, e ki pa si kuton, ka shku me një diskotek që e gjekt. E ku hinajnë, në bangë bëvlo. Ku ka? Para ta shejtoni vend të ajë që i ka imon, qka me agrabit imoni? Para ti pëni kaj mi thëjke, edhe hajni nuk heq dëkun. Hajni këtë dënjo nuk heq dëkun. Te qeveritarë, ta mund me i, jo për thotë se këto më zonë. Te fukaraja, as të ki nuk i. Te qaj mesatari, si unë dhe ti. E di pëse i njërë ti? Thot ki, ma mlojnë leon dhe në këta. Ska në lidhje ke me qeveria, po? Për këtë rësi i hitë e ti vedh altan ba disën e darës. Me zi si ki i bledhë që ato të bashkë qatë natë, a ki ku të hu për shpak ti, ato, këpëton, specialë të kër i shefa, këpëton, shpikani. Pse hinë ati? Për çka këse e kanë makollaj, a letë. Ka thonë Ibn Qaimi, para ta te iman lija, te i sinqerti i madhë, zore ko që i doni mua vitë. Për çka këse gjej këtë kolla, këpëton, shkërmohë. Te aj që i zaif që s'ka iman, as te aj s'lip. Te aj iman lishtja, këpëton, që qalon një mon, te qaj hima shumë, ma shpesh para qitë që i donë. Para të vëlledhë të ndërshëm, Allahu Azza wa Jell në ka të regu neve, se Allahu Azza wa Jell nuk e shumë fishon gjunojnë në Ramazan, mirë po e rëndon. Thotë, unë agjeroj, por nuk falem. Ashtë agjerimi im i vlefshëm. E që këtë probleme kanë shumica e muslimanve, mos tamë se shumica e shqiptarë. Shti unë kam agjeru, mora Allah i kam e ma pranu. Kush jetimi e obligu zotit të në sporë? E ditë, cili është be ma i vështirë? Agjerimi a namazit. Unë alon nuk më hinë krije pse shqiptarë agjerojnë, a nuk fali namaz. Cëlla është me vështirë? Agjerimi është shumë më i vështirë se sa namazë. E treta për atë, ne nuk kemi thonë që ti që agjeron mos agjeron. Ndoshta Allahu e zritë rahmetin e ti dhe ta zgjeron gjoksin ta mundëson me bo namaz. Mirë po njëjtën kohë, ai që ta kalip agjerimin, ta kalip namaz. Bile e ka bo ma parsor namazin se agjerim. Do të ta kalip një namazin, ta kalip një shahadetin, apo? Ta në namazin, ta në agjerimin. Obligimi i agjerimit ka në tokë,
Obligimi i namazit ka nga qiell. Obligimi i agjerimit ka me ndërmjetësuar nëpërmes Xhibrilit. Obligimi i namazit direkt Allahu ja ka obligu pejgamberit Allahu. Direkt i ka fut. E çka ti bëjmë si hadithit pejgamberit Allahu se kujt i hik namazi kindis i azgjeson veprat. Çka ti bëjmë çka ditë? Çka ti bëjmë tregoni ju hadithit dallimi mes muslimonit dhe jo muslimonit është namaz. Çka ti bëjmë? E ki pa xhallar. Tutën se po i dhënohet xhamate, po i dhënojnë. E thojnë rrezik shumë me lë namaz. Do të thotë që ato faktikisht i tregojnë, do të thotë që ti rrezik i hi. Tin se më fort koç vëlla ke hi, po inshallah nuk qellon në radari. Ato dojnë me thonë që shdo, kupton? Ato dojnë me thonë se inshallah të një policë në tonë nuk qef, të një kamerë nuk kanë qizu, atin se ma fort koq ki hi. E unë i thamë, ati ndalën se ma fort koq se nëse hi, kamera vitë ka kao. Që janë dalimi, kupton, mes disave që thonë që çështja e ke pasish agjerimit pa namaz, apo ke pasish do të thonë agjerimi me namaz. Si do qoftë, unë nuk kam argument edhe nuk kam guxim mi thonë se valla agjerimin e kije sa gëllon ti me shku te Allahu pa namaz. Apo muj me thonë që ti që ke agjeru që sa vjet dhe nuk e bën namaz, nisja namaz. Mos shko te Zoti jot pa namaz, për shkak se Allahu ka thonë Kur'ani Kerim, ato që Allahu i bëjnë kufër, ato që Allahu Azza wa Jalla i bëjnë shirk, Allahu ja zgjeson të gjithë veprat. E lonja namazit, Allahu e ka quajtur në Kur'ani Kerim shirk, kufër, lonja, dalje për fesë, Allahu në rujtë. Ma salakakum fi saqar. Çka ju që ju në fund xhenem? Një ndër përgjigje që ka thënë lem nekum minal musallin. Fort namazit na si kena ra. Po jo fort, po hiç. Na se na pek se dim dera xhamiet që ish duket mrena xhamia. Në në të folë për qëto. A i cili as horizontalisht, as vertikalisht nuk ka ardhë, po me zore kanë prun këto qertë horizontalisht. Do dhënë familjar ku ka deki, ku me qushti të xhamia. Apo, se a i vertikalisht, a i as i gjallë me pas vetë dhe dek, ta ki i që me ardhë, as i dek s'ka që me ardhë. Apo, pas ta i thot e ki pasit, ja, ki me mështin xhenet. Deshte unë e hina. Pejgamberi Allahu ka thonë, kujt i hik namazi kindis i azgjeson vepër. Ibn Qayyim ka thonë, jo unë s'po them, dietar të Islamit. Kujt i hik namazi kindis, Allahu i azgjeson gjithë punët e asaj dite. Kujt i hik një namaz në ditë, një namaz në ditë, tanë ditën çka ka bën Allahu i azgjeson. Kujt i hikin këtë namazet, thot Allahu ja azgjeson veprat e këtë jetës veç ka i ka bon. Ja ban plum. Edhe unë po i pyes edhe o xhallar të tjerë. Çka është ajeti? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu waban manthura. Ne ja afrojmë punë që i kanë punuar. Punë të mira, do të thonë. Jo punë të këqija. Allahu në Kur'anin e Kerim. Kjo është ajeti më i frikshëm për sahabët që ka qenë. Ja kanë afru këtë punë, pastaj ja kanë bën plun ditën e Kiamet. Kujt Allahu ja ka bën plun? Ha? Çka ti bajnë unë këtij tabiinit? Tabiin do të thonë që ka taku sahabët, i cili transmeton nga sahabët që thot sahabët nuk kanë pa një vepër me lanë që del nxjerr për imanit përveç se namaz. Thot kollaj do të thotë që kush e mohon farzin, e po mirë, me mohu farzin e agjerimit, çka bësh? Del për imanit. Me mohu farzin e haxhit, çka bësh? Del për imanit. Me mohu farzin që janë farz, zekati, çka bën? Del për imanit. Pse Abdullah ibn Shaqiq, do thotë ki tabiini, po thotë sahabët nuk e kanë pa që njëri veç me lën një punë nxjerr për imanit veç të lënien në namaz. Për ta Omer ibn Khattabi kur u plagos i afru një sahabi të veshi se benzojnë, ishte u plagos, do të thonë mihrab, duke u falë e goditën Omer ibn Khattabi dhe i ratë fikt. Si me zgju Omerin, e njëni afru të veshi dhe i tha, e salat
Es-sala, namaz, o prisi musliman. Omeri kështu shkune dhe thot, ej vallah, namaz, s'ka hise në islam aj që s'ka namaz. Ama Omeri se ka kuptu, apo? Do është aj me hartë e na tash me mësu. Na e kena qështjen din, na din, e di çfarë dini dojmë? Na dojmë din, fejt, na që dojmë. Jo që i shash. Na e dojmë një petë, ta veshmi, na që i dojmë. Jo aj që i në ka i, apo aj që e prodhon. Për këtë arsye, çështja ti që e ban agjerimin, alhamdulillah. Do është ta ka dhe një shkëndi imani ende në zemrën tonë. Nuk janë të mjaftueshëm me shpëtu në ahiret. Unë shumë i qartë. Shahadet kije po. Apo? A kije agjerim? Kije. Po kije dhe sadaka? Kije. Po dhe zemrën e mirë? Edhe të mirë e kije. Po dhe moral? Edhe moral. A shpëton ahiret? Nuk shpëton. Abdullah ibn Gjedan ka qenë njoni e këpëton i cili bujar. Shumë bujar. Kone pejgamberit Allah dhe Aisha ka thonë ja Rasulullah. Ibn Gjedani ka qenë bujar, i ka thonë njerëz, i ka më gjitë dorën s'ka morëve, atë këtherë mirë me fëshqinjit. Ai që ka bo atë beslidhje, në shpjene ati a ban jo beslidhja e të mirëve, apo beslidhja e virtyteve që mos më bon zullum kur kujne. Kejtë këto i kanë bon, që pejgamberi Allah të ke sot me ftune kështë në morë pjesë. Thot me gjithë ata, thot, a do t'i bojnë dobi në ditën e kiametit, thot, jo, oj Aishe, jo, oj Aishe, për shkak se ai asë njëherë në jetën e vetë ka thonë, Rabbil gfirli, o Zot, falmi gjunohet ditën kur të rinjallëmi para te. Se në ato kohë akon veç besimi. Në atë kohë nuk akon namaz, nuk akon farzën, nuk akon agjerim. A i ka bon dobi, thot, këto veprat e mira, punë e mira, që Islami ka ardhë, neve në kanë zitën, që me i dalë Zot ati që i bon pa drejtësi, me ndimuën, me solidarizu me qërë, këto janë vepra mira që kanë zitë pejgamberi Allah. Kejti ka pasaj, bujarin e ka pas, a i sjell dobi këto punë ditën e kiametit. Ka thonë pejgamberi Allah, jo. Pse? Se ati si ka shku menja me thonë, o Zot, falë, mi gjunot, kur ditën, kur rinjallën. Do të që nuk ka besu në Allahun Azza wa Jall, nuk ka besu dhe në rinjallën. Dhe këto nuk e ka bo as për Allahun, as për ditën e rinjallës. Për atë në ledhë të ndërsh, ne muj me japon që ifin, ku i dojë. A mu a gjenë nuk ishte që i dojë. Për atë më kujtohet në 99-ën, Allah më shërof të Fëzidrizin, e ishmi më kupton kam qenë atë zonën e Kamenicës në tonë. E rrishmi me gjlis, e unë ishë në iri, normal jep në gaz ma shumë se tash. Tash e kupton tu plak, tu në alë gauzi, kupton tu në alë zonë. E një plak më thotë, të habe hoqë, të shumë bezor për benë në tonë. E di me shku në akiret, ja, shumë zorë. E Fazit Rizi, Allah më shirof, më thëki mu, thëki kurash, qështja me kanun, me kështu, blem mu. Përsa ishte meritor edhe po gjallëk për kejtë, më kishte respekt, apo? Edhe a i plaki më thotë, hoqë ta shumë zorë për be. E Fazit Rizi e ka pas për gjigjet, i ka pas në qepë kështu. I ka pas me meselë. Tha njoni, tha ishte umëtu shumë, tha. Ama aqë shumë i umëtohet, tha deri sa akuton i parafitiron, i streditet buka për utë. E kur vend të shpija, tha do birë, tha shko për shpejtë, për të blej një, sa të mujë, sa të ketë të i fura, të në bukë, shko beri do bukë, se kur shkona i kuptot, thët, halas janë pjekë, edhe 10 minuta dalë. Kur vend të shpija, thët, ha be birë, ku ma bukë, thët, babë, thët, furagjia më tha, halas janë pjekë, ha be, tha, shko këshiri, sa të më doja, ishtë më doja dhe pa bukë, to si këshira, shko këshiri. Edhe shkojnë kje, i këshirë bukë zgatët të të ishe bukë, edhe vend të shpija vizaton bukë. Tha po shumë bet vogla o boj birë, ba vizaton si dush, ta vizatoj sa tërveza, mo të fura që ashtu ishit. Ti apo kje qef me ta vizatu ti që me do, apo qish janë a gje. Unë po të kalzoj qish janë a gje. Ti si dush, ti atërë, vizatoj e vetës, tërvez bane atë somunin e bukës, amo tek Allahu Azza wa Jall nuk ka ti që e parafitiron. Tek Allahu Azza wa Jall është aj që që ka, aj që e ka sjell. E lusim Allahu Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall muslimanëve fillimisht që dashëron namaz.
Nuk ka mundësi muslimoni me rregullu sistemin e zemrës vet, raportin me Zotin e vet pa rregullu namaz. Çelësi kësaj namaz. Nëse namazin e rregullon, jeta ka me rregullu. Që thot Ibn Qayyim, namazliu dhe jo namazliu dhe kucmu nuk janë të njëjtë. Namazliu dhe jo namazliu edhe kucmuan nuk janë të njëjtë. Thot unë nuk agjeroj. Çka ta mërmenja? A mu i mund të shku në ditën e Kiamet? Jo më shpërbleti. E pse nuk agjeroj? Që di për di shka kupton, zorë në do këtë. Kejt e kanë zorë, vetëm ato që i kanë bështet Allah të kanë kullaj. Agjerimi janë shumë i lirë. A më do vendos shmëri. Do me vendos. Para me dojë kej nga kejt këto mirësit e Ramazanit i e privu. A transmetohet me transmetim që ai cili nuk agjeron pa arsye. Po tham pa arsye, pa qenë i smur, apo pa pas arsye sheriatike, i tan jetën me agjeru s'mund të kompenzon atë ditë të cilën e ka qelë e ka ngronë ditën e Ramazanit. Nuk barazohet dita farz që sot jetë e agjeru, me pas orë shejtoni, me të bëve zves dhe me qelë, pa arsye, po thëmë pa arsye, tanë jetën me agjeru, nuk e ka është problemi si kur sot që jetë agjeru. Se sot je duke agjeru, Zotit tanë kohën kur Allahu ta ka lip dhe në formën që ta ka lip Allah. Parat për jamirë Allahu të të erdhe në dim njerëz në zgjuhën. Këto kanë qenë dim melek, Gjibrili dhe Mikaili. Dhe kanë hipë, thotë, hipën shkum me një bjeshk, pa kur me të bjeshk ka këtan hip nalë, thashtë është në hipi. Për jamirë Allahu po transmeton në ondër. Ondrat e pejgamberëve shka jenë hak. A di pse ondrat e pejgamberëve? Se zemrat e pejgamberëve nuk flenë. Dhe në zemrat e pejgamberëve nuk kanë hise shejtanët. Për ata e kuptu se pse pejgamberin Allahu qish në moshën 4 vjeçare, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam qish moshën, do thonë qish duke qenë moshën 4 vjeçare, pejgamberin Allahu e operu. E nëse Ibn Malik thë jashif në kupton edhe ka e kanë kepër, Gjibrili Mikaili. Dhe janë nxjerrën nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në njoll, i thoi njolla e shejtanit. S'ka isë shejtani, s'ka pas isë shejtani, s'ka pas mundësi shejtani që t'i ban vezvese në zemër pejgamberit Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak se Allahu e ka mbrojtur, pi qish në kohën e rinis. Allahu azza wa jalla e ka mbrojtur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. S'ka pas mundësi shejtani që t'i ban vezvese kujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe erdhën dhe thanë hip. Se në hipi, natë një moj hipër. Dhe kur hipa gjë, dhe kam ndëgju një ullërim të njerëzve si kur me qenë qenët Allahu në rrët. Ullëroshin nga azabit, Allah në rrët. Pyta këto i këtës, kush janë këta? Dhe këto janë banor të zjarit. Këto janë banor të zjarit. Me i transmitim, këto janë lavirët, zinaqartë. Ullërojnë në xhenem dhe hanë nga dytësinët e banorëve xhenemit dhe zjarri hinë organet e tyre dhe del nga goja. Ullërojnë si kur me qenë qenë Allahu azza wa jalla në rujtë. Për shkak se nuk e kanë rujtë në derin e tyre. Pasaj tha tha vazhdo, deri se e pash një njeri ishte i varur për kam. E këshin varën si kur që e varin delen kur ta repin. Goja e tire, nga goja e tire, goja e këshin qarë. E këshin qarë goja, nga goja tha derë ke gjak, qitë ke gjak. Njeri i vartë, gojen e qarë. Dhe i pyta dhe i këto i thash, kush është ki? Qka pun aty? Tha kja është që ja qunë si firë, që e ka bo një jetë, e ka njësë me agjeru, tërë ka drejka i këndi e ka celë, e ka prishë qërinë. Shekh Albani dhe ke nëse ndëshkohet një njeri në varë, që e ka njësë agjerimit, shka ta mërmenja i që i së qohet hisi si firë, shka ta mërmenja i që e qelë kafën, shka ta mërmenja a i cili e kepo publikisht i shpal armitësia Allahut azza wa jall, shka ta mërmenja i që e qështon tërvesën në shpi, shka ta mërmenja me ata të cilët e pregaditin kuzhinë si kur mos me qenë Ramazan,
Që të nërmeni ata të cilët s'dinë se kena fillu Ramazan edhe s'dinë se kanë kalu. Allahu në rujtë. Ato dishohet në imanin e tërë. A ka një iman ajo ka sparkak se pejgamberi Allahut ka thonë dine se Islami është indërtuar me hise. Islami është me shtilla. S'ka Islam, s'ka iman ai që si ka këto 3 shtilla së po. Me një transmitim. Shahadetin, namazin, agjërimin. Shahadetin, namazin, agjërimin. E pse thot njoni s'kena hadithe shumë për lonsin e agjërimit, për çkak se ka thonë Imam Dhehebiu, çka thot? Për shkak se lonsit e agjërimit janë pak. So janë pak? Vetëm jo imanlit, ato që s'kan hiç iman, janë ato të shtet nuk agjërojnë. E kuptu pëse s'ka për namazin kemi shumë hadithe, kush e le namazin, fale namazin me nxit. Dhe të për agjërim pakim. Jo pak, thuj se që ke hadithi, vetëmi që e përmen. Ebu Umam el-Bahili që të rëshpërët. Qanë dëshkimi ka lonsi agjërimit? Për shkak se lonsit e agjërimit thot janë pak. So janë pak? Thuj se vetëm jo imanlia e le agjërimin. Allah i në rujtë. Për ata unë e kam ligjerat, moti i kam mojtën. Kur isha i rije, kurdo? E kam mojtën agjero para se të imponohet agjërimin. Si ta bëjmë të agjërimin? Po ti si ma miri ka në këpëton, ti se një ki rezistua mbëlsinë. E ki po do këpëton në mbëlsinë, baklav melon, një tepsi me hongër edhe një e lip. Që ashtu? Oreksin e ko. Ha? Se në reziston. S'munën. Kome di që kam i këtonë, a këpëton? Një po shkojnë të këpëton të mjeko të sheqeri 23. Po ti vendos, ja të vorri, ja e le baklavën, ja të vorri. Njona për dive, apo? E kjo, vëllah, këtan. I selë të kolla. I tepsinje sa mo? Qka? E le. Shumë ushqime në kene lënë. Ka thonë, vëllah, ki pasin dhe. Leket, leat. Leket, leat. Leket, leat. Deri sa tha njoni, tha vëllas, jam të di qka me hongër. Pse? Mu ka paraqit i ndirë. Mu ka paraqit sheqeri. Mu ka paraqit kjo. Mu ka paraqit kjo. A e morët dhe vesh pëse paraqitën këto? Meve Allahu Azza wa Jell veç një mujtë Ramazan në ka lip milion. E do të jo një mujtë, po një pjesë ditës. Veç me e kujtu Allahut këto të mirësi që Allahu Azza wa Jell i kena pas të zakonshme me ditë se Allahu Azza wa Jell në ka pas ka begatu qka? Me shumë begati. Për këtë arsia qëro para se të imponohet agjërimi. Edhe ato që sa gjërojnë, Allahu ka mi që me agjër. Mos tash në do. Mos ndunjohën në kërë. Allah i në rujtë. Morë me agjër. Të Allahu së gjëllë pa agjërim nuk shkohë. 50.000 vjetë, a i që sa gjëron një ditë këtë dunjohë. 8 orë, 10 orë, 12 orë. 50.000 vjetë një ditë të ka Allahu Azza wa Jell ka me agjëru. Ka një shkërëmu edhe zonë. Që ka në një transmitim, a jetë që flasim malor të gjenemi, 4.000 vjetë Allahu Azza wa Jell i lipi një pik unë. Mas 4.000 vjetë Allahu i përgjitjet dhe të i fësërë. Heshti me meza. Gjenem litë në funë shëndron me meza. Ska në mundjetë në funë. Mas 4.000 vjetë. Mas 50.000 vjetë dhe ti e të përgjitjet. Për çka se ti u je dëfru me mirësitë Allahu Azza wa Jell, ndërsa mirësitë Allahu Azza wa Jell je që i adhu. Thot dini se Ramazani dimo se në Ramazan thot shtrëngohen shejtan apo mbyllen shejtan. A do thot kjo që gjunohet shtuken? Dhe pse magjistarët vazhdojnë të veprojnë edhe në muajin Ramazan? O ato nuk ndalën se ato janë shejtan ins, shejtana prej njerëzve. Se ati shejtanit gjinin një dhe nëzë për e në shvanqin hik. A ki qëtë që aki e në kara, ko i shik, i sik, ke edhe në Ramazan, edhe në notën, edhe ditën, sre ditën, gjithë një. Ke këta dhe për e në shvanqin, këta se në rëgojnë. Pra, në Ramazan është vërtet se shejtan përngosë. Mi, po shkëtë më thonë përngosë. Ka orë një transmitim se shejtan të mdhej. Këto të voglit janë aktiv.
transmetim ka thonë burgos, me transmetim lidhën, a mu ka thonë lidhën, se lidhën taj nuk do me thonë tije, sa i le punë kejtë. A i ta bandesin, i ti ka mësu metodët, a kupton? E thot, e në bërë, pra ta i më në tharë, kupton, tregojnë në zele, tharë këmë kështë i këponë, kështë i këqenë njërë, kupton, kështë e pi shumë. Mirë po dhe për fatë keqë kështë e qëlluën, kafja mes punës dhe shpirës. Sa që i në punën, në kafë. E pinë, shkon dhe shpirë. Kur dole për shpirë, në kafë. E pinë, a bëndë punë, një një kështë të kohë. Gollë se se më regjejtë dherën e shpirës. I ba këmëtore, i përshkoj të shpia, pas të e vise e ju, ta këmëtore, edhe njëri, ta këmëtore, da e pasha në të e qelë, të këmëtore, beba qelë si në ta qelë une. O, tha ma e dherën se vetë e qelë. Po dera po me lunë. A i vetë ka lunë, këtë këtë e derë, ti ma e dera të të me vetë e qelë. Edhe ta më shpik kështë e vendosë ki me lonë, bolë kështë e thonë. Tamam, shqip do të dalë për shpijë. Amo, dikat, kujdetë, mos e mrejnë, bolë. Edhe ta, kur ka lënë, e këshim me pishësin, ka lënë përse, përse e kofës, të vesh të një të 300 metrë. Tha, Allah të kofë. Masi më kitoj në ferë, pata qajros një asena. A për në kohë. Dhe të që e këmë të kipe qajros, se për një me këta nuk e shdi një kohë, si ka posë të kohë, e ka lej kohë, ta që këtej, rritë verës, a për në kohë. Pra lërë të ndërshëm, s'ka dyshim se shëjtanët janë ata të cilët prej gjimdhe dhe njëzë. E ti të thotë magjistarë, abe magjia pse reagoj ma shumë, këtonë, si të mos Ramazan, se janë zorë dhe ato. Ato dojnë me dalë kiru. Ato dojnë me dalë kiru. E ki bëtë një. Nisë mu, kur të bëjnë ma keqë, a i ashtë ma mirë. Ka diagnoze. Diagnoze smurëve me magji, janë kur të bëjnë ma keqë, ato janë ma mirë. Si ma mirë. Do të që ti ku mos mu është kur të këputësh, kur të shkojsh stratë. Ha? Ja të të vazhdo diagnoze. Pse edhe në këtë gjendje, vëlla ta këtoni ki pasit një orë të ta frinë dhe ujë dhe pasrohë. Po vazhdo! A e lesë atë, ja s'ko mujë një qishë, edhe a i forcohë, tak, të e kapër. Sa kom të dojë, se a ja kom e vdek, ja kom e dojë. Mora ko, pa gjërë. Kër të pësohë është ti, roki, një granë, më të di, së më qindrojë një shë, e po tash ti rezisto. Se Allah u donë, gjihad. Tash Allah u dhije, donë gjihadi nesë. Ti me rezistu dhe po? Ajde, mi po, për pakte, si kur duan gjihadi po? Le. Ajë kujtonë se ta njëtë kom ju piqës tu, po së pijet para u po qatë javë vijin kërisë. Qatë javë me kaluën, të mo e u rejnë donim. Mirë po shka banki, ja së mu isha, ta ke ka, si e kam ka më kanë qërësin, ja, ishna më këtë. Po ti po sa kështë e ka dhe dit, ti tu këshin qërësi për një zbo, po ti ki verbrusit e to duke me ndu se këtë se valas po mu ishna pëta. Këto thët i bënkajmi ashtë një mesele që shumice e jetë dhe dështojt. Edhe këtë ta më vëndoj, i bënkajmi thët e ki pasët petë për përkora për lajshin teshë. Se tash e kena bon për bërna a shume në avanzu se dim shka korita, nuk e dim shka milateshë, edhe gratë tona për tanko. S'po mu, u dërmu, u metër, për qa u dërmu. Po ti asaqi e kuptën me saqi të pjeka. Po a i të mëzonë të i bërëm sota. A i të i po punë edhe e arësa. A qoj ati e të vetën në ori pa. Kejtë të i kanë qimë në tonë, apo, do dhe gjishët tonë, në bëjtë më përna i këpër shtash, edhe ato kus janë ku, rëngu, ndërsa ta 100.000 dializë. Kur gjishët, ku të se gjishët to, umitët të e tonë, bëjë sisi, bëjë të zhanë, bëjë e gjithë, bëjë pa me thesë, me gjitha të sapun me drejtu, o nuk drejtohet pa u drejtu me zotin e vetë, edhe pa u përvejë, edhe pa i thonë zotit, alhamdulillah, zotit të mirësi që këtën, i të një pekë të këtë, kur i lojnë deshë me një vohë, për ma së mërami i shtridhë shë në vohë. I shtridhë, pse i shtridhë? Më te, Allah u shtridhë t'i e gjithë, që te e së ma shpej, a kësë një përballon që të shtridhë edhe këte e të prapë, apet la u këtë nëmë.
Tha t'ja punim valla me nuk them puri, apel puri. Tha sikur t'kishe po sabër që do t'a kish këtej kalu këtë keriz. E në lusë më Allah në zërgjel që Allah në mësoj t'a kaloj të keriz. Kerizën e kena i ke pasirë që të 10 ditë, apo? Si do mos këto letët e më dharë, që cilët e ke pasirë shkonë thojnë jashtë, ndërsa nefë si të mrejnë. Cëlla e mund cëllë. Parëmëtoj, cëlla e mund cëllë. Edhe për para, Ebu Muslim al-Gjawlani, Ebu Muslim al-Khawlani, Ebu Muslim al-Khawlani, edhe hidhin që në kamë. Ama i kish një thupër, të vartë. Edhe jam që ke kamë dhe dhe. Të retuarë, po di me nejta, me tërë dikon ka nakë së në kamë, po muna, namaz po muna. Oh, valla, të këmë gështu. Tamam? I të ka përshë që këtë kore, e me këni kore në. Pasha Allah, i të ke mos pëndërë se komunitetin të nërë, apet me kore kemi tu. A përshë që këtë plakë, që këtë numë si që këmë. Mos pëndërë se këmë të apuni të e, me që ata kje me dhejë. Thët, ja unë, ja ti, me nejë që më këtë. Me hapë që të kemi nejë. Dhe një sa i ki pasi që i që i toni, për në si të një. Edhe të ke s'ka me sa, me në të ti, shkujtë një qëtë, që më bani zbetë me. Pra ta mos i bani zbetë qëjtonit, Allah të kalit qëjtanit, të dilim se, jo që ata nuk kanë dikimi, po shërë i zvoglohën, apo, si janë të njërë, duk shumë, të ti eshtë Ramazani, ti e që ka shumë në gjamië. A ki potin e në gjamië, të të jeshtë Ramazani, ditën e Bajramit kështu. Ditën e Bajramit i shetë, kush e ka kalu provimi. Ditën e Bajramit, sa e di, cili e ka mollë notën kalusë. Tamam? Një më të nëhtot me prit me alë një qëtë Ramazan, prapë një pranë mos shejtanët, që kënë alë gjëllë. Po Ramazan e ka qenë kurs me të kalëzuse, ama mirë që shtumë, s'po ta me këtë dëvës modë, ama mirë që shtumë, apo ma mirë që shikonë. Po dhe në të shtojnë Ramazan po kënoshë, pëse po kënoshë? Po përpunç me niftarë, pëse? Për shka se këtë po mledhë, apo? Po asë banë dhe jasë Ramazani këtë po mledhë, jo, së një onshë, ku i gjenë? Po për të bërë të tjeti ka, a e bërë dhe shkërëve? Ka thonë dhe amërë Allah, për shka se hani një ka një. Ju nuk u ngopën, ju e si u delë kur gjohë, ju e si u vrinë kur gjohë, për shka se ju hani të shpërndonë. Ka thonë ti shpërndonë, njën një mdhej, qëtërin nëmë, qëtërin një mdhej, qëtërin, e ka tërvesën, e ka ushtimin, të i s'ke ohër më njës, për i të drejtë. Për para akon të shto, nëse s'ke ohër në drejtë, në aksham, po nëse s'ki qëllum da orë. Me dhe rëzohën një dhe ti. Formaliteti ka kërësit, ndërse ta shkudon për para, gjoja për hupqin, kejtë familja u qoshin kujtohet me kërkuse një lok, apo e hangër të një uk. Tash, 80% familjes një që në kemë për studivo, ka dalë një për sikur, me shumë, që ja, me shumë. Jo e vend. Kur vend? Po, sigurisht, antikon, po aja antikon, më në dojnë pëtis antikon. Mirë, po ne nuk jemi antikon duhet, për ata lësim Allah në zërgjën që Allah azërgjën në përdison, lësim Allah në zërgjën që Allah i batetet tonë, Allah i pranor, wa kulë qawli hadha, wa astaghfirullah li, wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.